Besosh ndryshim do të thot besosh në tarmën tunde. Ka ndodhur shumë gjona me vitet tona që njerëz të kanë hub besimin. Që njerëz kanë fillu me besu që në këtë shtet ose në këtë sistem ose në këtë komunë nuk ka me funksionu diçka. E duhet njerëz ta sfidon vetë vetën edhe të beson që ai ndryshim është i mundur. Unë e kam marrë si një projekt shumë sfidus, por edhe shumë emocional. Për arsye se kom vendosur që jo vetëm të vesh me Gjakovën, po të kthehem të jetoj bën pjesë e Gjakovës. Edhe pse që prej mbarimit studimeve magjistratur, kur jam kthy prej Shteteve Bashkuara të Amerikës, dy muaj kom ndaj në Gjakovë dhe më largu. Për shkak se s'ka pas ndonjë punë sfiduese që unë me diplomën time në administrim biznesit e gjeta në Gjakovë. Gjakova, në periudhën e pas luftës, pat shumë organizata humanitare jo qeveritare, po asnjëra shumë specifike në sferën e zhvillimit ekonomik ose biznesit. Do me thonë që prej përfundimit luftës, këtu nuk ka pasur ndonjë ide konkrete për kthimin e kapaciteteve ekonomike, për kthimin e jetës dhe punës në një mirëfill, por gjithmonë ka shku ad hoc, vit pas viti, ty e shty, ty u arnu, po jo me një vizion afat gjop. Vendi nuk zhvillohet me projekte ose me shtyme afat shkurtra, se gjitha planet që ja zhvillohen afat gjate dhe e kanë një synim më të madh. Po si unë, jenë edhe shumë tje, jenë mira Gjakovë orë. Fatkecia është që kjo strukturë që është aktualisht, neve na qunë kalimtar trasit. Ose fjallë banale cila se cilit njëri në pozit nuk i takojnë. Pse nuk i takojnë? Se kush dhe që është në pozit u dhecëse, synon të kthej trurin mbrapa. Gjitha shtetet në tranzicion kanë kalu në përperiud aftila. Kur kanë fillu më zhvillu, kur është të besimi të mas fali banor të i vendi. Kur ata që e njështë kanë rima shumë, kanë vendosë du më këthy, me kontribu në vendin të. Nuk vjen dikush prej jashtë në zhvillu Gjakovën. Gjakova du zhvillot për Gjakovarve me ide që atë i kanë. Tjertë mund të nabohën partner në proces zhvillimit. Po asë kush nuk e merë barin me thonë hajtë zundu mi u zhvillu. Nuk ndodhë me shkop magjik. Asë nuk ndodhë brenda natës, po ndodhë me punë sistematike edhe me parimet qarta. Nuk ndodhë që unë e fitu, dyqysh fitoj vetë pasurona vetë, edhe tjertë varfronet, hajtë se ndodhë zhvillimi për dikuj tjetër. Jo, mundesh mu pasuru brenda natës, vetëm nëse vjedhë, nëse të bjerë loto, ose shkon fiton në kazino, ose nëse t'i lënë trashëgimi dikush tjetër. Po, pasurim mirëfillt me punën e vetë, duhet ndodhë afat gjatë. Se kjo është forma e cila ka ndodhë gjithkon. Të më thonë, mos t'i paramendoj skenaret ku tash, hajde se na kena me bu diçka për një grup të vogël. Edhe nëse kemi me pa zhvillim, kemi me pa zhvillim për shkak se gjithë të dojmë zhvillimin. Për shkak se kemi me pa që këtu interesi i përgjithshëm është para interesit individual dhe vendosen rregulla të barabarta për të gjithë. Kjo është tepër e rëndësishme, që të gjithë ndihen barabartë, që mos të ketë në asnjë mënyrë ose në asnjë formë ndjenjë se ka diskriminim politik, religjioz apo ndonjë tjetër. Jemi shumë pak për me qenë të ndonë, jemi shumë vogjëm si shtetë, se ne mos i komunë, pra ndaj të jemi ata që e shojmë një zhvillim të mirëfill edhe të abojmë një shtorje ose një model të suksesi nivel të Kosovës. Ju falenderit shumë për prezencën. Zakonisht, si i shohim ne kubimet ose të parte si i kemi bërë deri tash, është që unë bëjmë një fjallë, ose jam para të pranishëm dhe me pjesë programit, ndërsa ju e keni mundësin që të bëni pytje, ne japni komente, kritika, sugjerime, apo edhe diçka që ne se kemi përmend edhe naturisht juve ju intereson për këtë pas dite. Edhe njerë ju faleminderit dhe fjallë është e ju. Shqipriani nga Gjakova, po ka jetu një kohë gjatë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka vendosë më këthyri Gjakovë, edhe është një përkrasë të qishëm, sidomos në rogohë të hasit, ku i ka doj, edhe unë du të falendroj, po për një arsye shumë e rëndësishme për voja ti, për shkak se vjen për një shteti demokratik dhe zhvillum. Dhe kjo shpërtemi tem i heshtje se do anë ati që të bëhet pjesë e organizimeve tona vjen prej domos dëshmërisë që të hapë e sytë njerëzve dhe të shohin se vendi meriton shumë atë tepër. U përmend, e falendroj Johanën për përmendjen e përvojës në takot për qendrën inovative, qendrën e cila është si vetë shpresë për ndërmarrësit e ri,
ne atë me përat qendrë, në atërishë kemi pas ide që t'ja kemi shpresën të njëve Gjakovës. Në grupin e anës kanë qenë 5, 4 nga Gjakova, 1 nga Peja. Planifikojmë që randin e 2 t'i dërgojmë 8 tjerë në shtetit dhe bashkuarat Amerikës, në fajnë, Ministria të Tis, Industris, nga të përësën të përësën të përësën të përësën të përësën të përësën të përësën. 6 prej Gjakovës, 2 prej pjesë tjera, dhe më të randin e 2 do të shkojnë nga Ministria të Tis, unë për ndryshe do t'jem për krah juve, si kryetare e komunës, duke lëngu jo vetëm këtë ministri, po në gjitha ministri tjera, që Gjakova të ketë përfaqësimin e duhur dhe projektet nga Gjakova të shtyhen. E përmenda në disa raste, e po e përmendje dhe para jush, që kur shkoj për iniciativat ndryshme që duhet vinë prej komunës, fatkeqësia është që struktura aktuale është një prej strukturave më pasive në nivel qendrës. Mas fakti ose fare projekte nuk kanë ardhur prej komunës Gjakovës në qendër. Nuk e di a është bërë qëllim, nuk e di a e kanë bërë për shkak se nuk kanë di, ose ka ndashë një shqyrtu si pretekst për mungesën e zhvillimit për pjesën tjetër, edhe se bugjeti komunës në bazë vjetore arrin gati 20 milion euro, edhe nuk kanë shpjegim se ku shkojnë ose ku investohen ato mjete, ose zdim pak të mënyrë të elaborume me ta tregu konceptin e zhvillimit që e kanë ata, kur është bërë kjo qendër e dini gjithë për pjetja e parë që u bërë bilje në këtë sotë ka qenë, ne organizum një forum biznesi, komuna dhe pëse në shkru se memorandumit për toke që në është gënë, kur e organizu forumin e biznesit pa përfaqësues komunës, teshëm e në mbyllë hymje në këtë bibliotek, e mbi gjitha shku një qitë në qendër inovative, një pani shumë e keqe, një pani shumë e grosh. Ende sot, në bëjnë pen, ose në zgjasin leje në fillimit punës dhe më të nëndetaris në qendër, për ashtu të rësish politike. Për ta, nuk është rëndësishme që shumë trive Hana është vete pesta, plus edhe tjerë që do të vinë pastaj zhvillojnë një vjenë e tyre aty, po e rëndësishme është që ata të jetë i mesaj politik banan, për mu është banan, për shak se si kur kishë një ashtu më atëfor po, po të i dëmëtonu qytetarët e tu për me bo politika që jënë në favor të askuj, është absurde. Po më bjë dhe një sende. Dhe të bojnë se fa, edhe sa ju kam bejtë, vishë edhe një afkune, pitonës dhe i prendë.